Faleminderit që na dërgoni foto, video nga më çuditshmet në adresën time të Facebookut, se ju e dini shumë mirë që këtë rubrikë e krijoni ju, është rubrika juaj. Ne thjesht përzgjedhim ato gjërat më interesante dhe më komike. Shkojmë me foton e parë. Ja. Këtu kemi të bëjmë me një nga përdorimet e shumta të qendrës. Ti për shkak si e përdor qendrën? Unë e përdor si çami që valviz kur i them dikujt lam të mirë. Si arrite deri këtu ti, më gjithë? Deri këtu arrite. Nga dhimbja. E kisha fjalën mbi televizor ose mbi lavatriçe për shembull, ha? Nëse kalojmë tek foto tjetër, se u kthye kjo si një tragjedi greke. Lokali ipet me qira. Ipet. Qira shkruhet me i. Se këtu është problemi, thu ti. Se ipet, si shkruhet? Ipet thuhet? Nuk bën për... Po, presh. A, dhe publika... Disi thuhet. Jepet. Bravo, bravo. Maksimumi që për, mund të përdorë është fjallën ipet, është do... Fjallë, atë in, është do ipim të pim një kafe? Ose më mirë, do ipim të ham një darkë. Ta shvolle si duhet, më i burnesh. Shkem të shvolle të tjetër. Wow. Okej, mos na fusni më kështu fotosh, mjaft! Sa bukur kjo është. Ma, këta njerëzi që ishin këpucët në autobus, dhe më thënë... Nuk i ke qefti këta njerëz? No. Ti kisha unë këta njerëz. Ti kisha unë këta njerëz. Do t'i bëja që të ishtin shorapet dhe t'i fusin gojë. Shkojmë ke foto tjetër! Shes Benz, Benz A-klas, Benz me C. Nuk keni shans, as mundësi, as mundësi. Nëse, problem ka vetëm që nuk ndizët, thotë këtë tipi, që kanë zirë Benzin. Të tjera t'i punojnë gjitha kur hapë kuadrin, edhe pse është i fikur. Shiko, që është në regullë kjo, se mund t'a përdorë si dollap për shembull Benzin, mundësin, Ose mund ta përdori për të dëgjuar muzikë. Fix. Mbyllesh te Benzi, dëgjon muzikë për qejf, pastaj kur duhet tu thosh, blen një Benz tjetër edhe që ndizet dhe ikën. Ky ishte xing.al.